Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me emisionin On Time këtu në televizionin Koha. Sonte në studio kemi të ftuar zotrin Bajram Rexhepin, kryetar i Bashkimit Demokratik për Integrim, me të cilin do të diskutojmë shumë tema të nivelit nacional, por edhe ato lokale. Përshëndetje zotri Rexhepi dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit që pranuat të jeni me ne. Zotri Rexhepi, tashmë është shumë e qartë se zotri Taravari dhe Alanca për shqiptarët edhe zyrtarisht nuk janë pjesë e shumicës parlamentare, por as pjesë e qeverisë. Çfarë do të thotë kjo për Bashkimin Demokratik për Integrim dhe për qytetarët? Po, në fakt, unë kam pritur që kjo të ndodhë shumë më herët, pasi që Alanca për shqiptarët ka qenë nënshkruese ati non-paperit të famshëm, me të cilin obligoheshte që nuk do jenë pjesë e qeverisë të gjitha ato subjekte politike të asaj qeverie e cila nuk ka ndërmend të bëjë ndryshimet kushtetuese dhe të zhbllokojë procesin e integrues të Maqedonisë së Veriut. Tani, po të shihni aktualisht se cili është opozicioni i Aleancës për shqiptarët dhe në përgjithësi të faktorëve politikë shqiptarë që janë, është një tmerr i veçantë. Në fakt, procesi i eurointegrimeve është bllokuar totalisht. Kemi një qeveri që e ngatron Brukselin me Beogradin. Kemi një qeveri që brenda saj ka një zëvendës kryeministër që Kosovën e quan akoma pjesë të Serbisë, që e ftojnë një ultranacionalist serb si presidenti i Republikës Serbe Dodik, që vjen në Shkupe dhe thur lavde për presidentin Putin, qorton NATO-n, qorton Bashkimin Evropian dhe aplaudon e gjithë qeveria në prezencë të tij. Në këtë situatë ishte shumë e qartë se Aleanca për shqiptarët nuk ishte komod në këtë qeveri, pasi brenda kësaj strukture politike graviton një numër i madh intelektualësh edhe dukeshte prej moti që do ketë zhvillime të tilla politike. Tani nëse shohim anën tjetër, raportet e brendshme në Republikën e Maqedonisë së Veriut, ne kemi një atak, një sulm të fuqishëm të kësaj qeverie mbi marrëveshjen e Ohrit dhe mbi shtyllat kryesore të kësaj marrëveshje. Kemi çdo ditë zhbërjen e gjuhës shqipe nga të gjitha institucionet, largimin e gjuhës shqipe, gradualisht nga përdorimi zyrtar në shumë institucione shtetërore. Kemi një zvoglim të numrit të përfaqësimit të shqiptarëve në për institucione, dhe këtë e kemi dëshmuar se po nisëm të flasim për secilën prej këtyre, do na duhet shumë kohë, ne kemi lëshuar çdo ditë kumtesa, kemi reaguar për çdo veprim të tillë që po ndodh në qeveri, dhe sinqerisht unë kam pritur që Aleanca për shqiptarët do largoheshte shumë më herët se tani. Të gjitha spekulime tjera që bëhen në opinion lidhur me daljen e Aleancës për shqiptarët prej qeverie, mendoj se janë ogurzeza dhe nuk kanë të bëjnë as pak me realitetin politik në vend. Çfarë mendoni se bëri që të reflektoj zotin Taravari? Pra janë këto të cilet ju po i numëroni si dështime të kësaj qeverie? Unë mendoj se është pikërisht kjo, edhe pozicioni jashtëzakonisht i dobët i faktorit politik shqiptar, pasi jemi të gjithë dëshmitar të asaj se fuqia politike e përfaqësuesve disa personave, individëve që janë pjesë e kësaj qeverie nga komuniteti shqiptar është minimizuar ose është inekzistente dhe është prishur balansi etnik në shtet. Besoj se asnjë arsye tjetër s'duhet të jetë relevante për këtë ndodhi. Do të kthehemi përsëri pastaj tek bashkëpunimi i mundshëm me Bashkimin Demokratik për Integrim me Aleancën për shqiptarët të zotrit Taravari. Megjithatë, fillimisht do të diskutojmë disa tema të cilat kanë të bëjnë me qeverinë, pra nivelin nacional të shtetit, dhe pastaj do të kthehemi tek zgjedhjet lokale dhe të tjera. Në çfarë situate mendoni se gjenden shqiptarët në Republikën e Maqedonisë së Veriut? Pra ka ndryshim nga periudha kur keni qeverisë i ju, pra Bashkimi Demokratik për Integrim, dhe tani që po qeverisë vlen për 9 muaje më shumë? Është bërë gati një vjet. Tani, për këtë një vit qeverisje, ne shqiptarët ballafaqohemi me një projekt ogurzi të deshqiptarizimit të gjitha institucioneve, ose thënë më mirë të deshqiptarizimit të shtetit. Jo ju kujtohet edhe slogani partijak i VMRO-s ishte në zgjedhje, ta kthejmë Maqedoninë
të ju, do të thënë Maqedonia të bëhet e juaja ose Maqedonia e Maqedonasve. Në fakt, ato e kamuflojnë këtë projekt kinse me luftën kundër Bashkimit Demokratik për Integrim dhe ne sot ballafaqohemi me një VMRO DPMN tepër arrogante, cinike, poshtruese për shqiptarët dhe në anën tjetër kemi një strukturë shqiptarësh që janë pjesë e qeverisë, që janë nënshtruar plotësisht, që janë servilosur dhe për fatin ton të keq, kjo servilosje nuk ndikon vetëm në pjesët personale të tyre, por është këtë do ta vuajmë ne të gjithë si shqiptarë. Tani, kur nesër ta bëjmë një autopsi politike të kësaj që ka ndodhur sot, do të shihni se e gjithë kjo që ndodh sot, përveç se një nënshtrimi total të këtyre njerëzve, nuk ka asnjë kuptim tjetër. Realisht një servilosje të tillë mund ta analizojmë për shumë këndvështrimeve. Për shembull, filozofi gjerman Nietzsche e thotë se dashuria që ndodh e skleverëve ndaj sklavopronarëve arsyetohet vetëm me faktin se ato i shohin vetëm për mbijetesë, do të thënë që ti ushqin. Do të thënë skleverit dashurohen me sklavopronarët ose me padronat e tyre vetëm për faktin se sigurojnë ushqimin e gojës. Ose edhe më e rëndësishme është një studim, një analizë që ka bërë një filozof i shekullit 16 francez Lavoisier, që thotë në një vepër, kryevepër të asaj kohe të psikologjisë sociale, doktrina e nënshtrimit vullnetar, që e arsyeton me frikën e njerëzve, domethënë, me mosbesimin të vetvetja apo pasigurinë për të ardhmen. Nëse ju do bëni një paralele sot të situatës politike ose të raporteve të strukturës vlen në qeveri me padronat e tyre të VMRO DPMN, do të shihni se i gjithë kuptimi ose gjithë arsyeja për këtë nënshtrim vullnetar figuron pikërisht ose buron pikërisht nga këto premisa që në aspektin psikologjik dhe filozofik i sqarojnë këto mendje të ndritura filozofike. Zoti Xhepi, partitë në pushtet, faktikisht nga koalicioni vlen, ju akuzojnë se gjitha këto reagimet të cilat po i bëni ju në përditshmëri si subjekt politik, bën vetëm për shkak se nuk jeni në pushtet. Pra, edhe ato që thatë ju që është bën deshqiptarizimi i institucioneve, ato thonë që është bën vetëm debëdëizimi i institucioneve. Po jo, Besjan, tash nëse ju kujtohet, kur VMRO DPMN-ja parashtroi një kusht që të largohet BDI nga qeveria si kusht që të pranojnë ndryshimet kushtetuese ose futjen e bullgarëve në kushtetut, ne ditën e njëjtë pranuam që të largohet menjëherë gjithë stafi ekzekutiv i Bashkimit Demokratik për Integrim, bile dhanë edhe dorëheqje të gjithë ministrat, vetëm me kushtin që të bëhen ndryshimet kushtetuese dhe të zhbllokohet procesi i integrimit të vendit. Tani, ne nuk kemi qenë pushtet për gjithë këtë periudhë se kemi dashur ne. Ne kemi qenë pse na kanë votuar shqiptarët. Shqiptarët na votuan edhe kësaj radhe, po ato që nuk ja donin të mirën këtij vendi vendosën që të marrin një pjesë, një strukturë shqiptare të servilosur plotësisht brenda qeverisë dhe tani ballafaqohemi me të gjitha këto që besoj se të gjithë njerëzit e kanë të qartë me prishjen e një balansi etnik që nuk e di çfarë pasojë mund të ketë në të ardhmen. Kështu që nuk ka asnjë logjik ajo që Bashkimi Demokratik për Integrim do të jetë pjesë e qeverisë pa vullnetin e shqiptarëve, se nuk ka ndodhur ajo asnjëherë dhe nuk do ndodhë. Në momentin që neve nuk do na votojnë shqiptarët, ne nuk do mund të jemi pjesë e qeverisë sigurisht. Zoti Bajrami, çfarë do të kishim mund të bëni ju sikur të ishi pjesë e kësaj qeverie përballë një VMRO-je kaq të fortë, pra me 59 deputet sa ka, zbashku me partinë e Maksim Dimitrievskit, pra e kalon edhe 60-ën, çfarë do të kishim mund të bëni ju ndryshe nga ajo që ka bërë Vlen deri tash? Po nuk do doja të sqaroj se çfarë do të bënim si një hipotetikisht flasim se çfarë mund të bënim ne, unë do mundohem të sqaroj se çfarë kemi bërë në të kaluarën.
pasi që ju jeni dëshmitar të asaj se VMRO DPMNE-ja në kuptimin numerik ka qenë shumë e fuqishme se sot në periudhën e kaluar. Ju kujtohet për shembull në 2008 kanë pas 63 deputet. Në 2011 kanë pas parafërsisht 56, nëse nuk jam gabim. Në 2014 ka pas 61 deputet. Dhe ne jemi dëshmuar se nuk kemi qenë nënshtruar në qeveri. Ne kemi qenë partner me plot kuptimin e fjalës në vendimmarrje në atë periudhë qeveri. VMRO DPMNE ka mund edhe atëherë të bëj koalicion pa një partner shqiptar ose të zgjedh partner shumë më të dobët, pa legitimitetin e shqiptarëve. Por nuk ka ndodhur ajo. Dhe ne kemi dëshmuar se në situata të tilla karshinja VMRO DPMNE aq të fuqishme si kemi vepruar edhe kemi dëshmuar se nuk është e njëjta situatë siç ndodh sot. Zoti Bajrami, nëse e shohmi që VMRO DPMNE-ja nuk ndryshon nga këto qëndrime të cilet i ka, pra nëse mund të them përjashtuese ndaj etnitetit jo Maqedonas në Maqedoni të Veriut, jo vetëm për shqiptarët, po edhe për tjerët. Çfarë duhet bëjnë realisht partitë politike shqiptare? A duhet të unifikohen, të marrin një vendim që ndoshta mos jenë fare pjesë e qeverisë me VMRO nëse i mban këto qëndrime, pra siç e thash merret që i përjashton etnitetet tjera, pra që nuk i voton ndryshimet kushtetuese me çka dhe stagnon vendin në rrugtimin të Bashkimit Evropian. Çfarë duhet bëjnë shqiptarët atëherë? Po mendoj se dalja e aleancës për shqiptarët nga qeveria edhe hipotetikisht themi që bashkëngjitja e tyre me Frontin Evropian është pikërisht si pjesë e kësaj që duhet të ndodhë. Tani, unë shpresoj dhe jam shumë optimist se kjo praktik nuk do të vazhdojnë të ardhmen, se do të vetëdijsohet faktori politik Maqedona, sidomos struktura nacionaliste që graviton rreth VMRO DPMNE-s, që mos mund t'i përkeqësojnë akoma më shumë, do me thënë raportet ndëretnike edhe prishjen e balanceve etnike në shtet, por gjithsesi që përderisa partitë politike shqiptare edhe ne si BDI kemi kontroll mbi këto situata, nuk besoj se do ketë ndonjë krizë më të madhe, sepse ne do e dëshmojmë, do luftojmë edhe patjetër se do arrijmë që legitimiteti shqiptar të përfaqësohet në qeveri ashtu siç duhet. Po unë besoj se nëse do vazhdoj kështu, do ketë edhe një shpërthim të pakënaqësive edhe në bllokun politik Maqedonas, sepse nëse shifni për shembull në gjitha sondazhet, në gjitha matjet e opinionit publik, edhe te pjesa Maqedonas e shumica dërmuese, domethënë mbi 70% e popullatës përkrahin integrimin e vendit në Bashkimin Evropian, edhe kjo unë besoj se do jetë një fakt shumë i fuqishëm që të reflektojë edhe faktori politik që graviton rreth VMRO DPMNE-s dhe ta pranojnë këtë fakt që të nisin përfundimisht bën ndryshimet kushtetuese dhe të nisin hapje kapitujve me Bashkimin Evropian, dhe nuk dua të mendoj se mund të ndodhë në një skenar jashtë kësaj që Bashkimi Demokratik për Integrim, që nga themelimi e proklamojmë si vlerë absolutisht e rëndësishme për ne bërja pjesë integrimi i plot në Bashkimin Evropian, se fundi fundit ne atij civilizimi i takojmë. Deri kur do të presin shqiptarët që pala Maqedone ta gjejë motivin e humbur, ndoshta brenda vetes edhe ta tekaloj këtë sfidë. Pra kemi pas disa periudha, disa etapa 2008, 2012, 2014 kur gjithmonë ka pas probleme me fqinjet faktikisht Maqedonia dhe nuk mund që t'i kaloj këto, përveç se në 2017 qeverisja LSDM-BDI që t'i kaloj ngërçin me Greqinë. Pra, deri kur duhet presin dhe çfarë duhet ndërmarrim nëse kjo nuk ndodh, jemi dëshmitar të një eksodi masiv që po na ndodh të qytetarëve, jo vetëm shqiptar, por edhe të atyre Maqedonas, pra në vend që të shkojmë në Europë, kur të na vijë Europa këtu. Po, fatkeqësisht ne kemi aktualisht një bllokatë totale të gjitha relacioneve me Bashkimin Evropian. Ju me siguri e shifni se nuk ka as edhe një vizit në Shkup të asnjë diplomati brenda strukturave të Bashkimit Evropian përveç Hungarisë, që nuk e di me çfarë tendenca bëhet ajo. Ne kemi një prishje të raporteve me të dy vendet fqinje të Bashkimit Evropian, edhe me Bullgarinë, edhe me Greqinë. Po unë mendoj se kjo ishte si një ushqim për strukturën nacionaliste maqedonase, edhe jam shumë optimist se
ne zgjedhjet parlamentare do t'i kemi bashkë me zgjedhjet lokale, edhe nëse nuk ndodh kjo, do dëshmohet pas zgjedhjeve lokale se cili është faktori politik që ka legitimitetin shqiptare dhe do jetë një presion i jashtëzakonshëm që edhe pastaj të mund të ketë zgjedhjet parakohshme parlamentare mbas zgjedhjeve lokale. Nuk e di çfarë skenari mund të përgatit struktura udhëheqëse në qeveri. Po sigurisht se ato i bëjnë kalkulimet politike, domethënë se një ndryshim kushtetuese mbas gjithë asaj retorike kundër që kishte VMRO DPMNE gjatë periudhës sa ishte në opozit, nuk e kanë të lehtë ta bëjnë atë, po unë jam optimist se mbas zgjedhjeve lokale do nisë të aktualizohet kjo temë, edhe besoj se do vetëdijsohet faktori politik Maqedonas që përfundimisht ta bëjmë një ndryshim që është aq i vogël, aq jo i rëndësishëm, domethënë për shtetin, futje bullgarëve në kushtetut, dhe përfundimisht domethënë do kemi fillimin e hapjes së kapitujve ashtu siç presin shumica e qytetarëve, dhe jam shumë i bindur se kjo do të ndodhë pas zgjedhjeve lokale. Pra po thoni që VMRO DPMNE bën kurban të ardhmen e vendit edhe qytetarët për rejting politik? Po jo vetëm sot, kjo ka qenë një retorik gjithmonë në kuadër të këtyre subjekteve politike, sepse kemi të bëjmë me një strukturë shumë populiste, domethënë që flasin edhe veprojnë ashtu siç don ta dëgjoj veshin nacionalist i një pjesë të vogël të popullatës, edhe ashtu përfitojnë politikisht. Po unë jam i bindur se këto populizma shumë shpejt do fillojnë të kenë efektet negative, sidomos të standardi jetësori njerëzve, sidomos të rritja ekonomike, pasi që jemi dëshmitar të gjitha asaj se çfarë ndodh sot edhe në aspektin ekonomik, nuk kemi asnjë projekt që aktualisht po realizohet, vetëm ato që i nisëm ne. Nuk kemi asnjë projekt të ri. Gjendja me buxhetin është, likviditeti buxhetor është nivele trishtuese, nivele shumë të ulta. Nuk kemi asnjë shprehje se do mund, domethënë, investimet huaja në minimum, shkëmbimi tregtar me vendet e fuqishme të Bashkimit Evropian ka pas një rënje drastike, prodhimi industrial gjithashtu, dhe kjo situatë do filloj të ketë efektet e veta që të vetëdijsohet klasa politike nacionaliste, se me atë lumin nacionalist vetëm mbrapa mund të shkojmë, domethënë nuk ka një perspektivë për popullatën, edhe unë jam optimist se do mbizotroj arsyeja shumë shpejt edhe do fillojnë vetëdijsohen kjo klasë politike. A ka rrezik për destabilizim të Maqedonisë Veriut, duke marrë parasysh pra kemi të freskët edhe festën e 28 nëntorit, ku gati sa nuk eskaloi situata, patëm 10 arrestime, shumë edhe në përndeshjet sportive, pra ka nisur që të rritet kjo gjuha e urrëties, edhe sidomos pas këtij narrativi që është ngritë sidomos nga partia juaj e BDI se shqiptarët po i humbin të drejtat në Maqedoninë të Veriut. Po gjithmonë ka patur struktura të tilla që i kanë nxitur, domethënë ka pas një nxitje për incidente të tilla, dhe ne jemi munduar gjithmonë që të ndikojmë që ato mos përshkallëzohen edhe mos marrin për masa të pakontrollueshme, sepse jemi të vetëdijshëm për situatën gjeopolitike në Evropë, kemi një luftë në Ukrainë që ende nuk i shihet fundi, kemi trazirën linjën e mesme, kemi një Bosnjë ende të padefinuar statusin e Republikës Serbe, në Kosovë gjithashtu me struktura nacionaliste që në çdo kohë mund të krijojnë incidente të padëshiruara, dhe ne jemi të vetëdijshëm se incidentet të tilla mund shumë shpejt të eskalojnë edhe të marrin për masa. Prandaj jemi munduar gjithmonë që t'i parandalojmë ose që të ndikojmë mos të përshkallëzohen edhe mos të jenë pakontrollueshme. Dhe sigurisht që ne si subjekt politik, jo që nuk e duam atë, po përkundrazi domethënë luftojmë, po nëse do vijë një situatë ku duhet shpërthej një energji negative që akumulohet në popullat, e kam frikën se edhe partitë politike nuk do jenë gjendje të kontrollojnë. Po shpresoj që nuk do kemi një situatë atë periudhën vazhdim. Shpresojmë. Do të kthehemi përsëri tek çështja e Taravarit, siç paralajmëruam pra në fillim. Maqedonia do të del nga qeveria, pra vetëm se ka dalë, dhe nuk është më as pjesë e shumicës. Në kuvend faktikisht kanë mbetur vetëm 9 shqiptar si pjesë e shumicës parlamentare, ndërsa gati 20 janë në pjesë e opozitës.
A flet kjo për mbajtje të zgjedhjeve të reja parlamentare të parakoshme bashkë me ato lokalet apo pas lokaleve? Po, mendoj që kjo nuk është një dëshirë e jona, kjo është një imperativ që duhet të ndodhë, kjo është një domosdoshmëri, pasi që është një situatë e paqëndrueshme politike në vend nëse vazhdohet kështu, edhe me siguri pakënaqësi do vinë gjithkohon duke u rritur në kampin politik shqiptar. Zoti Taravari e bëri me di, domethënë se cilat kanë qenë shkaqet e largimit nga qeveria. Tani përflitet se mund disa deputet nga fronti të kalojnë, po unë nuk besoj se në një situatë të këtillë me një qeveri arrogante, nacionaliste, me retorik cinike, nuk besoj se do ketë deputet nga fronti evropian që do kalojnë në ndej, po edhe nëse kalojnë përsëri nuk do e kenë legitimitetin shqiptar që t'i përfaqësojnë shqiptarët në qeveri. Me zotin Taravari ne sigurisht do kemi takime, tani ato kanë një vendim që të shkojnë të vetëm në zgjedhje, edhe nëse do përputhen programet tona, nëse do interesat e përbashkëta do mbisondojnë mbi çështjet personale, besoj se mund të kemi edhe një bashkëpunim. Po sigurisht kjo do jetë si produkt i takimeve, i negociatave dhe për gjithë shka që do të ndodhë ne do i informojmë opinionin publik. A ka ndonjë marrëveshje ekzistuese pra me zotin Taravari për atë se si do të shkohet në zgjedhje lokale nëpër komuna? Jo. Kjo do ndodhë në periudhën vazhdim, edhe do jetë si rezultati atyre negociatave që në qoftë se do mund të gjejmë gjuhë përbashkët, ndoshta edhe po për tani nuk mund të flasim për një marrëveshje të tillë. Si pritet pra bashkëpunimi i mundshëm mes Frontit Evropian dhe zotit Taravari, si pritet nga partnerët tjerë të koalicionit me theks të veçantë të Zjadin Selës, të cilët patën një përçarje të partisë para zgjedhjeve të fundit parlamentare? Po, pjesa dërmuese e këtyre faktorëve politik i shohin objektivat e mëdha. Edhe unë besoj se disa atërmbetje që kanë qenë të kaluara do të i kalohen, edhe përfundimisht ne do kemi një blok të fuqishëm shqiptar që do i bëj ballë kësaj strukture nacionaliste që aktualisht është në pushtet. Po partnerët tjerë, pra është Arjanit Hoxha, zotri Zeid Rexhepi, janë partitë turke, te këto ka ndonjë problem pra për bashkëpunim të mundshëm me zotin Taravari? Jo, absolutisht. Deri tash nuk ka pasur as edhe një pakënaqësi më të vogël, edhe unë shpresoj se në të ardhmen bile do krijohet një kohezion akoma më i fuqishëm për shkak të situatës politike në vend, edhe besoj se fronti gjithë në periudhën vazhdim do forcohet edhe më shumë. Pavarësisht se zgjedhjet lokale për dikën pra afati mund të jetë larg, por për partitë politike dhe për koalicionet është afru goxhasi shumë, a ka vendosur Fronti Evropian se kush ku do të garoj apo ende po bën analiza dhe kalkulime? Jo, është shumë herët në këtë fazë, mendoj afatet ligjore janë ato që janë. Ne në këtë periudhë para së gjithash përgatitim projekte të rëndësishme, domethënë për komunat shqiptare, dhe sigurisht që kur do vijë koha do shpalosen edhe kandidaturët. A jeni ju, zotri Bajrami, një nga kandidatët më të përfolur të Frontit Evropian apo të Bashkimit Demokratik për Integrim për Tetovën, pasi që jo rrallë herë kemi rastisë në për lajme të cilat publikohen në për portale, në për njerëz të cilët po publikojnë, po e shpalli kandidaturën tuaj më herët se ta shpallni ju ndoshta. Jo, të jemi sinqert akoma shumë herët për këtë. Kjo edhe nuk është as pak e rëndësishme për ne se cili do jetë kandidati, pasi që me siguri keni pa edhe thashë theme se ne nuk mund gjejmë kandidat. Besoni, struktura jonë politike këtu në Tetov ka as pak një 50 apo 100 njerëz që janë më taftë dhe do jenë fitues në këtë garë për Tetovën, kështu që nuk e kemi as pak problem, përkundrazi bile kemi shumë njerëz që mund të jenë kandidatët e mundshëm të Bashkimit Demokratik për Integrim këtu. Po ajo që është e rëndësishme, ne jemi duke përgatitur një struktur, një ekip të fuqishëm për komunën e Tetovës me profesionist, me njerëz që vërtet e duan Tetovën, me njerëz që ja duan të mirën këtij qyteti, me njerëz të cilët do punojnë
jo vetëm për çështjet lukrative të tyre, por do punojnë për të mirën e përgjithshme, edhe kur do krijohet një ekip i tillë, do jetë shumë pak e rëndësishme se cili do jetë bartës i atij ekipi që unë mendoj se do bëjnë ndryshimin e madh këtu në Tetov, edhe t'jeni të sigurt se Bashkimi Demokratik për Integrim do e bëjë më të mirën e mundshme që Tetova të fillojë të ngjajë si një qytet normal, sepse sot është një anarki totale në gjitha fushat e veprimtarisë komunale. Pasi që jam shumë i bindur se kjo strukturë aktuale që menaxhon me komunën e Tetovës, besoni e shohin si plaçk. Mundohen gjithçka të plaçkitin për këtë periudhë derisa janë në pushtet. Ka skandale të pafundme, jo me siguri jeni dëshmitar të asaj që ndodhi me këtë projektin Ogurzi te monopolli, atje ku një kompani në falimentim ka bler një tokë me 1 euro metri katror, dhe besoni se ka indikacione të fuqishme, indikacione që ne me siguri do t'i shpalosim, se kjo kompani që ka qenë në procedurë falimentimi, pronën që e ka blejt me 1 euro metri katror, që e ka blejt 7.000 euro, ka indikacione të fuqishme se e ka shit 5 milion euro. Kjo është një keshpërdorim masiv. Nuk e di njerëz normal që e duan qytetin e vet a mund ta bëjnë këtë. Këtë nuk e kanë bërë edhe njerëzit që kanë okupuar. Këto njerëz e shohin si qytet të okupuar, si plaçk. Kjo nuk është normale. Kjo do ishte mëkat që këta njerëz të vazhdojnë të menaxhojnë me qytetin tonë, në ndërkohë që gjithçka tjetër po prishet, domethënë me planifikimin hapësinor, me urbanizmin Tetov nuk menaxhon komuna. Menaxhojnë 2-3 oligark të mafias urbane që gjithçka bëjnë ata. Domethënë nuk aktualisht komuna e Tetovës nuk i bie plane detale, nuk bëjnë planifikimin njerëzit që duhet ta bëjnë. E bëjnë kompanitë për shkak të interesave të tyre. Sot aktualisht në komunë të gjitha projektet janë duke realizuar pa leje ndërtimi. Besoni edhe bulevari kryesor që ndërtohet Boris Kidriç prej te biblioteka Tetovës deri te qendra sportive është pa leje ndërtimi, besjant. Kjo është çmenduri. E pat për shembull se u dënua kryetari Karposhit pse ka ndërtuar një barak, një objekt të përkohshëm pa leje, ndërkohë që në Tetov ndërtohet bulevari kryesor pa leje ndërtimi. Do të thënë komuna nuk është në gjendje sot që vetvetes t'i jap leje ndërtimi. Me një fjalë ndërtojnë në të zezë. Tani pritet që këto institucione t'ju japin investitorëve, që t'ju japin atyre kompanive që vinë për shembull me një jetë që të investojnë të Tetov, që kanë qëllime të ndryshojnë strukturën ekonomike dhe të ndikojnë në ekonominë tetovare. Prandaj unë mendoj që është kohë e fundit që ne të vetëdijsohemi, të krijojmë një ekip të fuqishëm që do jetë në shërbim të nevojave reale të qytetit tonë, që do jetë në shërbim të qytetarëve dhe jo të individëve që qytetin e shohin veç për përfitimin personale, në ndërkohë që gjithçka tjetër po shkatërrohet. Besoni, ndërmarrjet publike që aktualisht menaxhohen nga komuna janë të gjitha duke punuar me humbje. Ato që i shitën, që treguan një paaftësi për t'i menaxhuar, për shembull, i privatizuan, si ishte ndriçimi publik, si ishin beturinat, tani edhe ndërmarrja publike e parkingjeve punon me humbje, besjan. A ka logjik kjo? Do të thënë, ju marrim qytetarëve para, ato paguajnë që një ndërmarrje të gjeneroj humbje. Sa e thjesht do ishte që kjo ndërmarrje mos ekzistonte fare, as njerëzve nuk ju marrin para, as humbje nuk gjenerojnë. Po ne sigurisht që të gjitha këto anomali që ndodhin sot në qytetin ton gjatë periudhës në vijim do i njoftojmë opinionin publik edhe do çuditen tetovarët se çfarë ka ndodhur në këtë periudhë në komunën tonë. Do diskutojmë edhe pak në lidhje me Tetovën, por fillimisht do kisha dashur t'ju pyes se a jeni ju i gatshëm që ta merrni këtë përgjegjësi, pra nëse ju ofrohet nga subjekti politik dhe nga koalicioni, që të garoni për Tetovën dhe t'jeni kryetar në 4 vitet të ardhshëm. Po nëse këtë do e vlerësojnë organet partijake që është zgjidhja më e mirë, sigurisht që po.
Ka bisedime shembull se mund të jeni ju nëse me që jeni mirë me numra, me përqindje, mund të na thoni sa përqind mund të jeni ju dhe sa dikush tjetër apo Jo, nuk është punë përqindje, është punë bindjeve. Nëse ekipi që ne do krijojmë brenda strukturave tona, po besoni se nuk do jenë njerëz partijak, do jenë njerëz profesionist. Nëse ato do vlerësojnë, do e bëjmë një vlerësim të përbashkët edhe kjo do jetë si rezultat i një vlerësimi real. Nuk është se unë jam të një karierist që e dua këtë punë, po nëse këta njerëz që do e marrin përsipër ta zhvillojmë Tetovën si duhet, do vlerësojmë, atëherë sigurisht se do njoftoheni në kohë. Hipotetikisht jeni ju kryetar i komunës së Tetovës, çfarë do të kishë bë ju për Tetovën? A keni pika kyçe në të cilat mendoni se do ishte dashur një intervenim imediat të ndodh? Tani, nëse hipotetikisht do të ndodh kjo, ne do përgatitim një program zhvillimor për Tetovën që do jetë real edhe do e bëjnë ndryshimin, po unë më mirë do them ato që nuk do i bëjmë në qoftë se ne do jemi bartës të këtij procesi. Sigurisht që nuk do lejojmë që mafia urbane të menaxhojë me planifikimin hapësinor dhe me lejet e ndërtimit në Tetovë. Këtë duhet ta bëjnë struktura profesioniste të komunës dhe të fillojë të ngjajë komunën e Tetovës me qytete tjera, sepse kështu më shumë përngjan me një katund kaotik që për fat të keq ballafaqohemi secili prej nesh çdo ditë. Me siguri nuk do e lejojmë që komuna të stërmbushet me njerëz partijak, me parazit që do marrin rroga edhe do jenë një barë për buxhetin komunal dhe kjo të jetë pengesë për ndërtimin, për zhvillimin e komunës tonë. Edhe shumë devijime tjera që sot nuk do lejojmë që ndërmarrjet publike të gjenerojnë humbje, se kjo nuk ka logjik, atëherë më mirë mos ekzistojnë. Edhe shumë devijime tjera, po sigurisht që në periudhën vazhdim kjo do bëhet e qartë për publikun edhe do e prezantojmë kur të vi koha. Para se të vi zotëri Bilal Kasami në komunë, BDI-ja ka udhëhequr në komunën e Tetovës për 8 vite radhazi. Si do e kish i krahasuar periudhë të 8 viteve me këtë periudhë të 4 viteve e cila ka ndodhur tani? Pra nga ajo që kemi pa deri tash, nga ajo për të cilën po promovon më shumë ti kryetari aktual i komunës, janë shtrimi i rrugëve, asfaltit e tjerë. Pra, cili do të ishte krahasimi të cilët do e bëni ju? Ka qenë më mirë ato 8 vite kur ka udhëheq BDI-ja, apo tani që ka udhëheq kreu Lëvizjes Besa zotëri Bilal Kasami për këto 4 vite? Ndëgjoj, kjo puna e shtrimit rrugëve nuk janë projekte, to janë mirëmbajtje. Kjo është, kur del dikush të lavdrohet se bën mirëmbajtjen e rrugëve, është njësoj si të shkon te berber, një berber i keq që të thotë se sot kam bë 5 qetje, që nuk ka asnjë logjik, domethënë. Nëse e krahasoni me mandatin e parë të komunës kur e menaxhonim ne 2013-2017, me sa kam informacione, sepse kam qenë edhe këshilltar në atë periudhë, këshilltar komunal, në atë periudhë u mirëmbajtën rreth 20 kilometra rrugë. Me siguri ju kujtohet se u riparua i gjithë bulevari Iliria, që nga qendra deri te Vero poshtë. U shtrua rruga e Banjës, rruga Shqipkovic-Brodes, një pjesë e rrugës Selc, një pjesë e rrugës Muret Bafqari nalt, ishte rruga e Reqicës Vogël, edhe shumë tjera. Do me thënë, nëse e krahasoni si mandate, asnjë e katërta e rrugëve që sot pretendojnë ta se e kanë bërë shumë mirë, nuk është asnjë e katërt e asaj që ka ndodhur në mandatin e parë të Bashkimit Demokratik për Integrim 2013-2017. Vlerësimi im është se më keq se sot komuna jonë nuk ka qenë asnjëherë. Aq keq është situata sa në gjykimin tim do ishte më mirë që mos të ketë as pak institucion komunë, ndoshta më mirë qytetarët do organizoheshin vetë se sa kjo që ndodh sot, sepse disa punë që mundohen t'i kamuflojnë, se ato asfaltet që përmende janë
absolutisht jashtë çdo standardi. Ato vendohen pa asnjë leje ndërtimi, pa asnjë procedurë normale furnizimi. Janë disa kompani që të afërta me strukturën aktuale që merren me ato punë, edhe besoni se pjesa dërmuese atyre nuk kanë as edhe 1 apo 2 vjet afat që të prishin me njerë. Kjo nuk është punë e kryetarit komunës. Kryetari komunës duhet merret me projekte zhvillimore që do bëjnë investime në komunën tonë, që do rritin standardin jetësor, që do krijojnë vende të reja pune, do zhvillohet sektori industrial, do zhvillohet një park teknologjik, sistemi arsimor do përshtatet konform me nevojat e tregut punës, sepse sot kemi një disbalans ekstrem te sistemi arsimor. Besoni askush nuk merret me atë se çfarë nevoja ka tregu jonë, se shkollat e mesme profesionale duhet të jenë në funksion të sektorit privat, ndërsa ne prodhojmë kuadro që nuk janë as pak nevojshme për atë. Domethënë duhet një planifikim i detajuar për të gjitha këto sektor, për të gjitha këto lëmi që të mund të nis të rregullohet, të nis të zhvillohet etova, se kështu nuk ka asnjë shpresë. Cilet janë pikat kryesore ku mendoni se ka ngecur etova, jo vetëm tani, por edhe shumë vite prapa. Pra, ne jemi dëshmitar të faktit që Ferizaj, cili është vetëm një 60 km ndoshta larg nga Tetova, ka avancuar, shumë ka hapruar si në aspekt infrastrukturor, si në aspekt biznesore, shumë të tjerë. Pse Tetova ngeci kaq mbrapa, zoti Rexhepi, dhe çfarë mendoni se duhet bëhet që kjo të avancoj pra në aspekt pozitiv Tetova, spaku të rritë të konkurrojë me Ferizajin e lemo me qytetet tjera? E para është se struktura aktuale që menaxhon me komunën, të gjithë veprimtarinë e tyre kanë vënë në funksion të partisë vetë politikë. Kjo është shumë e dëmshme. Tani, për 4 vite, këto nuk ishin gjendje të sjellin planin gjeneral urbanistik të komunës. Në mungesë plani gjeneral urbanistik, ju nuk keni plane detale urbanistike. Vetëm planet që kalojnë janë që i bëjnë këto ndërtuesit, edhe i bëjnë sipas dëshirave të veta. Dhe kjo shkakton një dubios shumë të madhe në buxhetin e komunës, pasi që pjesa dërmuese e ndërtimeve bën pa leje, pastaj legalizohen me nga 1 euro metri katror, dhe në vend që komuna të inkasojë diku 5 deri 6 milion euro prej hyrave komunale të leve ndërtimit që jepen, sot ajo është në kuadër të vlerave minimale. Kjo është shkaku kryesor pse mungojnë investimet këtu. E dyta, një pjesë e madhe e mjeteve harxhohen për aktivist partijak. Miliona euro jepen gjatë një mandati për gjithë ato njerëz që marrin rroga edhe nuk shkojnë punë, nuk kanë edhe një kontribut minimal për mbarvajtjen e proceseve komunale. Tani, pjesa tjetër që është një resurs jashtëzakonisht shumë i madh është zhvillimi i turizmit, i Kodrës Diellit, i pjesës Malit Sharr, ku nëse e krahasoni për shembull me vende tjera, me Bullgarinë, me Serbinë, me vendet fqinje, ku miliona turist gravitojnë gjatë periudhës dimrit, por edhe gjatë periudhës verës, edhe kjo ka qenë një ngecje që fatkeqësisht edhe ne nuk arritëm ta finalizojmë gjatë mandatit paraprak, po është një bashkëpunim që duhet ndodhë midis qeverisë dhe pushtetit lokale, dhe unë besoj se fokusi kryesor i qeverisë së ardhshme do jetë që ne të gjejmë një mekanizëm që sa më shpejt nis zhvillimi i turizmit malor, dhe ne sepse do jetë një shtytës i madh, sipas një studimi që e bëni PricewaterhouseCoopers periudhën e kaluar, pjesa e Sharrit duhet të ketë diku mbi 300.000 turistë në vit, që do ishte një impakt jashtëzakonisht shumë i madh për ekonominë tonë. Do duhet të jepen leje ndërtimi për shumë hotele që për shembull kemi kushte jashtëzakonisht shumë të mira, si e bëjnë Slovenia dhe vende të tjera, për të tërhequr një pjesë të madhe të klubeve të futbollit që të vinë të shfrytëzojnë ato resurse. Do të jepen spaku 10 deri 15 leje ndërtimi për hotele luksoze, hotelet mëdha, këto që edhe ajo do jetë një kontribut shumë i madh për buxhetin e komunës, dhe ato mjetet do mund shfrytëzohen për të ndërtuar infrastrukturën, sepse ju nuk mund pretendoni 300.000 turist të vinë te Tetova dhe mos kesh ujë, ose mos t'i mbledhin veturinat. Mësoni, sot është fatkeqësi në pjesën dërmuese të Sharrit, që është park nacional, komuna nuk i mbledh veturinat ende.
Këto janë një sër aktivitetesh që do duhet që në ditën e parë, do me thënë, udhëheqësia e re komunale të merret intenzivisht që ne të fillojmë ta zgjidhim problemin e zhvillimit ekonomik tetove, se përndryshe do krijohet një apati edhe do na ikin të rit për fat të keq. Në Tetov ka një trend jashtëzakonisht madh të rritjes së çmimeve të banesave. Pra që pamundson ndoshta çifteve të reja, njerëzve të rinj që të blejnë banesat apo shtëpitë e tyre. A ndodh kjo si pasojë mungesës së planit gjeneral urbanistik, për shkak se ka probleme me lejet, pastaj nuk mund ndërtohet, pra shohim që nuk ose ndërtohet atë shumë Tetov në krahasim me qytete të tjera. Besoj që shkaku kryesor është ky. Edhe tani po ta shihni se në mungesë të planit standardin mendoj të jetesës këtu te ne, nëse është një rrogë 500 euro banesa 100 euro, nuk e di kush mund ta blejë një banesë. Ka disa faktorë, unë mendoj Besian. E para është domethënë mungesa e ndërtimeve konform standardeve urbanistike, jo siç ndërtohet sot. Sot ke shumë objekte që jo një kate, dy kanë nga 3-4 kate pa leje ndërtimi. Faktori i dytë është inflacioni, sepse një pjesë e materialeve janë shtrejtuar goxha shumë, edhe është një trend në rritje i të gjithë gurbetëshive që blejnë këtu, domethënë kërkesa është shumë më e madhe se oferta, edhe kjo ndikon, sigurisht që ndikon në rritje. Unë mendoj që këtu duhet të bëhet një analizë mirëfillt, të ulen njerëz të lëmis, profesionist, që të bëjnë një vlerësim real se çfarë duhet të bëhet me qytetin tonë, në cilën pjesë duhet të zgjerohet, edhe mendoj që ka zgjidhje. Sigurisht që njerëz profesionist kur të merren me këtë punë do gjejnë edhe zgjidhje adekuate. Zoti Rexhepi, një pyetje të fundit, nëse garoni në këto zgjedhje lokale të cilat do të pritet të mbahen në tetor, mendoni se do të triumfoni ndaj kundër kandidatëve të tjerë kushdo që të jenë? Jo, Besian, është herët që të flitet për këtë. Unë nuk doja të jap një vlerësim të tilla do fitoj unë, po një gjë e di. Unë e di se udhëheqësia aktuale që është komunë nuk do fitoj. Kushdo qoftë tjetër do fitoj. Kur diskutojmë për fitore, për humbje, për gjëra të tjera, a llogaritën ndonjëherë edhe votat e VMRO-DPMNE-s dhe LSDM-s, duke ditë që kanë një impakt ndoshta goxha të madh tek fituesi në komunat me shumicë shqiptare, përfshi këtu edhe Tetovën. Pritni ndonjë bashkëpunim me VMRO-n, me LSDM-n, apo mendoni që VMRO-ja nëse mbështet kundër kandidatët tuaj do të jenë në e përsi faktikisht ndaj Frontit Evropian dhe Bashkimit Demokratik për Integrim apo jo? Unë mendoj që kalkulimet e tilla janë shumë të dëmshme për qytetin. Ne do përgatitim një program zhvillimor për Tetovën që jo vetëm për qytetarët shqiptar, po gjithsesi edhe për bashkëqytetarët tanë Maqedonas do jetë shumë atraktiv, edhe besoj se ato do e njohin këtë të vërtet se me këtë udhëheqësi aktuale nuk do mund vazhdohet, edhe i pan edhe ato dëmet të rritjen e çmimeve, sidomos të tatimit të pronave, të faturat e ujit, faturat e mbeturinave, edhe janë shumë të vetëdijshëm se edhe me një situatë të tillë ku rriten çmimet, jo se janë përmirësuar shërbimet. Unë jam shumë i sigurt se programi jonë zhvillimor do jetë aq atraktiv që nuk do ketë nevojë për kalkulime dhe për koalicione të tilla, qytetarët do e njohin, edhe përfundimisht do filloj të ndërtohet Tetova si duhet. Në qoftë se do të jeni kandidat i Frontit Evropian për Tetovën, na premtoni se do të jeni këtu në studio përsëri bashkë me ne me kundër kandidatët tuaj në fushat? Jo vetëm unë, po kushdo qoftë që do jetë, ne do insistojmë që të jetë një transparencë maksimale, që të jetë në komunikim të përditshëm me gazetarët, me njerëzit, që të jetë në vit të njëjtë me të gjitha nevojat qytetare, edhe unë ju garantoj për të. Rexhepi, ju falenderit shumë për kohën që pranuat për të qenë pjesë e debatit këtu. Jo, falenderit edhe. Të nderuar shikues, ishte kjo intervista në kuadër të emisionit On Time në televizionin Koha me zotrin Bajram Rexhepin, kryetar i Bashkimit Demokratik për Integrim. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen dhe bashkë me ju takofshim të njëjtën e radhë.